pres, sipas oreksit vet politik, diskutimet e deputetëve të opozitës. Fillimisht fjalën ja kaloj kryetarit të partisë profesor Dr. Sali Berishës dhe më pas vijojmë diskutimet me dyert të mbyllura. Mirëdita, të nderuar zonja deputete dhe zotëri deputet, i nderuar zoti kryetar, zoti sekretar i përgjithshëm, të dashur qytetarë dhe qytetarë. Mbledhemi sot në këtë mbledhje jashtëradhe apo të jashtëzakonshme të grupit parlamentar për shkak të një situate të jashtëzakonshme në cilën ne ndodhemi, për shkak të vendosmërisë të pandalshme të narko-qeverisë për të shtypur me të gjitha potencialet opozitën dhe opozitarizmin. Për të ashtruar atë në një vegël apo në një instrument pa vlerë për asnjë funksion për qytetarët, mbrojtja e interesave të tyre, për t'ia mbyllur asaj gojë de facto politikisht për ta azgjësuar atë si forcë politike parlamentare. Ne jemi dëshmitar që me seancën e fundit u bën 10 seanca parlamentare në të cilat qeveria në 9 prej tyre i mohoi opozitës çdo debat për çdo çështje që erdhi në parlament. Duke filluar nga programi i qeverisë, miratimi i Këshillit të Ministrave, duke përfunduar tek miratimi i buxhetit dhe tek çdo gjë tjetër. Ju jeni dëshmitar sepse në 10 seanca ka patur vetëm një seancë me debat dhe kjo ka qenë seanca në të cilën është diskutuar për institucionet e drejtësisë. Janë kaluar ligje, janë kaluar projekt vendime, janë kaluar akte normative dhe në asnjën prej tyre në mënyrë absolute nuk është lejuar opozita të debatojë, të marrë fjalën, të paraqesë mendimet, të mbroj interesat e zgjedhësve të saj që kanë votuar kundër një qeverie. Si kur ndonjëherë në historinë 33 vjeçare të parlamentit pluralist. Asnjëherë tjetër. Asnjëherë tjetër, s'ka ndodhur kur. S'ka ndodhur sepse nuk mund të ndodhë si rregull. 10 seanca parlamentare ku vetëm në njërin opozita ka patur mundësi të shprehet. Dhe mos harroj 10 seanca parlamentare të paraprira nga qindra mbledhje komisionesh në të cilat opozita ka marrë pjesë në mënyrën më serioze, në të cilat
opozita është përkushtuar me seriozitetin më të madh për të paraqitur objeksionet, propozimet, sugjerimet për të mbrojtur interesat e qytetarëve. Pra, me gjithë këtë punë shumë serioze që ju keni bërë në komisionet parlamentare dhe më serioze shumë se puna e tjerëve që përpiqeshin të mbyllin tjetër. Pra, por kur vjen puna pas komisioneve në aulën e parlamentit, në sallën e parlamentit, mbyllin. Edi Rama urdhron të mbyll mikrofonat për opozitën. Me gjithë kontrollin e jashtëzakonshëm që ka në media, kontrollon më shumë, më lehtë duket lajmet që dalin nga komisionet parlamentare. Por rikthimi apo mbyllja, konkludimi i vërmëtarisë në komisione, një vërmëtarisë shumë serioze e deputetëve të opozitës, has në asgjësimin e të drejtës tyre për debatuar, për ligjet, për projektet, për vendimet që janë miratuar në ato komisione, që janë hedhur poshtë në ato komisione. Janë bërë 10 seanca në të cilat sikur ndonjëherë në histori ministrat nuk lejohet të vinë në interpelanca. Nuk vinë në interpelanca. Janë bërë 10 seanca që refuzohet çdo mocion me debat. Të drejtat të sankcionuara në kushtetut këto për opozitën. Janë bërë 10 seanca, refuzohen në mënyrë antikushtetuese të gjitha kërkesat e opozitës për komisione hetimore parlamentare. Pra, opozita privohet nga, jo vetëm nga e drejta, por nga detyra e saj themelore për të kontrolluar ekzekutivin, për të kontrolluar funksionimin ligjit, për të kontrolluar zbatimin e ligjit. Nuk mund ta kryej këtë. Në tërësi ministrat nuk refuzojnë vetëm interpelancat, por refuzojnë edhe paraqitjen para komisioneve. Dhe nxjerrin mbi ekzekutivin ata që s'mund jenë kurrë, mbi parlamentin, zënës ministra apo drejtorë. Parlamentit, deputetëve u mohohen kështu pra të drejtat më themelore që kushtetuta dhe rregulloria e parlamentit ju garanton atyre. Opozita trajtohet si një vasale e partisë shtetë me të cilën ajo mund të bëjë ç'të dojë. Ndodhin ngjarje të jashtëzakonshme.
shqiptarët panë me dokumenta se si Edi Rama me Belinda Ballukun bëjnë pazaret me të ndyra në kurrizë tyre, me tendra që shkojnë 200 milion euro në tunele Llogaras, pa respektuar asnjë nen të ligjeve të këtij vendi. Se si gjithçka vendoset në vizitat e tyre në Ankara, në takim me kompani, dhe se si e njëjta kompani që përdoret për tunelin e Llogaras, përdoret për aeroportin e Vlorës, për të njëjtat qëllime, të njëjtat mekanizma. Në çdo vend të botës, kryeministri jep dorëheqjen para një skandalit të tillë. Nuk duhet të them kur se Belinda Balluku është e pafajshme, përkundrazi. Vjen keq që unë jam detyruar, dhe kam bërë mirë, t'ja ndroj asaj emrin nga Belin në Lubi, se njëri më të papërmbajtur mbi tokë në vjedhja në hajnisa atë nuk ka. Por ajo, absolutisht të gjitha, shumicën të gjitha s'mund them, i ka për llogari dhe sbashku me Edi Ramën. Po, të faktura tashmë. Cili është qëndrimi i Edi Ramës ndaj këtyre super skandaleve? Tunelit Llogaras, në të cilin kompania që ofroi 130 milion euro ju dështua tenderi për ta fituar kompania turke me 180 milion euro për të shtuar 50 milion, dhe nuk janë 50 milion. Jo, janë absolutisht 90 milion, sepse vetëm urat që si ka ndërtua janë në preventiv dhe në tender 20 milion. 20 milion, pa, vetëm urat. Plus 7 milion tjera për këtetet me një fjalë. Në total, tuneli shkon 230 milion. Dhe, por një gjë është, tunelin Lubia e ka kontraktuar, siç thot vetë, me urdhër të Edi Ramës. Dhe vërteta, du them dy gjëra unë tani. E vërteta është ajo absolute që kjo i ka bërë të qartë Edi Ramës se do ta marrë me vete në qoftë se lëshon. Dhe tani unë duhet t'u informoj ju për mbledhjen top sekret që u zhvilluar në selinë e Partisë Socialiste. Në atë mbledhje janë mbledhur deputetët dhe drejtuesit për Tiranë. Në atë mbledhje Edi Rama u ka bërë të qartë atyre se drejtuese e qarkut të Tiranës do jetë Belinda Balluku, Lubi Balluku. Dhe se skapi i partisë ka sulmuar Partinë Socialiste dhe ka sulmuar Edi Ramën, sepse aty s'ka asgjë qëndron dhe se gjithë problemi e kanë tek unë, tek ai.
Prandaj, Belinda është vetë pafajësia, betejë që na bëhet është politike, thotë Edi Rama, dhe ju vazhdoni punën duke patur Belindën në krye, Lubin në krye, për Tiranën. Pas skandalit të tunelit Llogaras, Zoti Pacolli informoi shqiptarët për një skandal identik me të,